Njerëz të shumtë nga pjesë të ndryshme të Kosovës mblidhen çdo vit në Prishtinë për të bërë pjesë e kremtimeve me rastin e përvjetorit të pavarësisë së Shqipërisë. Por ky 28 nëntor nuk i gjen njerëzit në fest kësaj radhe, ata individualisht dhe në grupe të organizuara në sheshin kryesor të Prishtinës po sjellin ndihmë për të cilat kanë nevojë njerëzit në Shqipëri pas tërmetit të fuqishëm që e goditi vendin të martën. Më ka arë shumë keq që ka ndodhur çaja. Inshallah Zoti shpërblen ata. E po është arsyesh me një sa të pak një ndim, i shola një ka nevoja të mati, për po, qa është pa të mundësi, qa që i bënë? 28 në ndori zakonisht është fest komtare, e gjithë popullit shqiptar, po mërë parasysh që jemi në trevat ndame, mirë po këtë herë pas rastit të tërmetit në Shqipëri, pak në ka godit, kemi një mërzi komtare të quja shtu për humbjen e njerëzve. Shoqata diaspora me vullnetarët e saj po punojnë në grumbullimin e ndihmave që po i sjellin qytetarët. Udhëheci i kësaj shoqate Enver Avdyli thotë se në këtë 28 nëntor nuk ka kohë për fest. Se një kontingent më herët e nisëm për Shqipëri dhe po munduhemi që t'i gëzojmë familjet nevojtare, tamam me shku shtëpi për shtëpi aty, tend për tend ku kërkohet nevoja, ku lypet nevoja, po mundohemi të punojmë sa më mirë edhe të tregojmë pastërtinë më të madhe të mundshme tek shoqata humanitare diaspora. Disa kamion me ndihma të ndryshme janë nisur sot nga Kosova dhe nga bizneset e ndryshme në organizimin e odës ekonomike të Kosovës. Kryetari i saj Berat Rukiqi tha se po synojnë t'i adresojnë nevojat më emergjente të banorëve të prekur nga tërmeti. Është një organizim i koordinuar me bizneset, me antarë tonë, në vazhdim e gjitha organizimeve apo thirjes mobilizuse në përkrajt të Shqipërisë në një ndër tragedit më të mëdha të dekadave të fundit në trojët shqiptare. Dhe kjo është, thejme, aja me pakta që mund të bëtë në këto momentet të vështira. Qeveria e Kosovës bëri të ditur ndërkaq se ka filluar të pranoj personat e zhvendosur nga Shqipëria në Kosovë. Ata po vendosen në parkun inovativ dhe trajnues në Prizren. 28 nëntorin shqiptarët e Kosovës e kremtojnë edhe si ditën e daljes së parë publike të ishushtrisë lirimtare të Kosovës në vitin 1997 dhe ditën e lindjes së komandantit të saj Adem Jashari. Udhëhecit politik të Kosovës në përgëzimet e tyre vlerësojnë se festa e flamurit është një prej vlerave më të mëdha të kombit shqiptar. 28 nëntori nuk është përfshirë në festat shtetërore të Kosovës, ndonëse një debat i ashpër ishte zhvilluar pak pas shpalljes së pavarësisë së Kosovës, kur po diskutohej për festat shtetërore të saj. Në fund 28 nëntori u radhët në mesin e festave përkujtimore dhe u karakterizua si fest e shqiptarve. Sot megjithatë është ditë pushimi e shpallur me vendim të posaçëm të kryeministrit në largim të Kosovës, Ramush Haradinaj. Për Zërin e Amerikës, Edlira Blaca, Prishtinë.